në shqiptar. 300.000 lekë është shumë e mbledhur nga mesazhet dërguar në fasadën e selisë së kryeministrisë gjatë festave të fundvitit, fondi i cili është dhuruar shtëpisë së fëmijës Zyber Halluli. Zëvendës ministri e Mirëqenies Sociale dhe Rinis Bardylka Kospiri, drejtoresha e përgjithshme e shërbimit social shtetërore Leva Bisha, si dhe përfaqësues të Alp Telekom, kanë gëzuar 28 fëmijë të grup moshës 6 deri në 15 vjeç, të cilët vinë nga familje me probleme të mprehta sociale dhe ekonomike. Iniciativa kryeministrit Edi Rama Shqipëria uron Shqipëria dhuron bëri të mundur mbledhjen e 300.000 lekëve fondi i cili i udhërua shtëpisë së fëmijës Zyber Halluli. Për disa ditë me radhë, qytetar të thjesht, politikan, ministra dhe ambasador uruan shqiptarët për festat e fundvitit nëpërmjet mesazheve të dërguara në fasadën e selisë së kryeministrisë. Kemi ardhur në një prej institucioneve për kujdesit tek Zyber Halluli, pikërisht për ta përmbyllur këtë lloj iniciative të jetë interesante, do të thosha, dhe për t'i kaluar, le të themi, të gjithë kontributin e grumbulluar si pjesë e iniciativës Shqipëria uron, Shqipëria dhuron, këtij institucioni të përkujdesit Zyber Hallullit. Edhe këtë vit e fillon me një aktivitet social të iniciuar nga kryeministri i vendit, dhe është aktiviteti i oni parë, është kënaqësi që kjo aktivitet të jetë pranë shtëpisë fëmijës Zyber Hallulli. Dhe këtë kontribut ne menduam që duhet të adhurojmë në këtë shtëpi këtu. Është për të falenderuar sinisëm e ndërmarrë nga kryeministri, gjithashtu është për të falenderuar të gjithë ata që kontribuan. Shtëpia jonë janë fëmijë si gjithë fëmijët e tjerë. Jeta u ka kursyer disa mundësi, por falë gjitha institucioneve, biznesit dhe familjeve shqiptare, ne jemi duke punuar dhe do punojmë edhe më shumë që të plotësojmë të gjitha nevojat fëmijëve tanë. Shtëpia e fëmijëve Zyber Halluli është institucioni për kujdesi shoqëror dhe si i tillë ofron shërbim për 28 fëmijë të grup moshës 6 deri në 15 vjeç, të cilët vinë nga familje me probleme të mprehta sociale dhe ekonomike, si dhe fëmijë të rrugës.